Fermerët e fshatit Dvoran kanë filluar vjeljen e mollëve, gati 3 javë më herës se zakonisht për shkak të temperaturave të larta të verës. Prodhimi është i mbarë dhe mollët e të gjitha variteteve janë cilësore. Pjesën më të madhe të prodhimit të mollës fermerët e ruajnë në frigorifer të zonës, duke pritur rritjen e çmimit nga tregtarët, çfarë shton më tepër kostot. Të tjerë fermere kanë grumbulluar prodhimin në magazinat e tyre për ta shitur me pakicë. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë sezon janë arritur ndjeshëm kërkesat e tregut të huaj për mollën e cilësisë së tretë. Çmimi së cilës është katërfishuar. Kërkesat për mollën që përdoret për agropërpunim vijnë nga vendet e rajonit, drejt të cilave deri tani janë eksportuar 600 ton mollë me çmim që shkon deri në 12 lek për kilogram. Si vjet kemi pasur vetëm 660 ton për mollën e cilësisë tretë me një çmim nga 3 lek që ka qenë apo 4 lek vitin e kaluar të ri për kilogram, si vjet kemi shkuar 12-13 lek për kilogram. Vendet ku ne eksportojmë mollë janë vendet e rajonit siç është Kosova, siç është Greqia, Maqedonia e Veriut, apo dhe vendet e tira si Malizi. Ne kemi eksportuar edhe në vendet e lakta, si që është Arabia Saudite, apo dhe vendet e tira të cilat konsumojnë mollën, ta quajmë kështu të ëmbël, sepse ne këto varietete kemi në qarkun e Korçës. Qarku i Korçës ka rreth 4000 hektar sipërfaqe të mbjella me mollë dhe është prodhuesi më i madh në vend i këtij lloji fruti, me mbi 100.000 tonë në vit. Pjesa më e madhe e prodhimit shkon për tregun vendas, ndërsa eksportohet edhe në vendet e rajonit dhe vendet e largëta.